Përshëndetje, në vijim do të njohim informacionet më të fundit jeni në Euronews Now. Në Tiranë ka zbarkuar një ekip Ideas Amerikane me qëllim për të bashkëpunuar me SPAK për luftën kundër drogës dhe krimit të organizuar. Për të ndihmuar strukturën e posaçme antikorrupsion në Shqipëri ka mbritur një ekip nga Agjencia Amerikane kundër drogës. Lajmi u bë me dije nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, ku diplomatja Yuri Kim është takuar me Brendan Ledi, një prej agentëve special të DEAS. Agenti special Ledi së bashku me personelin shtesë të DEAS do të bashkëpunojnë ngushtë me SPAK dhe homologët shqiptar të zbatimit të ligjit për forcimin e partneritetit në operacionet ndërkombëtare kundër narkotikëve dhe krimit të organizuar. Sipas gazetarëve Xhevai Xhabina dhe Ermal Via, sasitë e larta të kokainës të sekuestruara në Shqipëri kohët e fundit janë arsye e ardhjes së DEAS në Shqipëri. Është trafiku i kokainës dhe pasi ndër vite, do të po them 4 ose 5 vitet e fundit, kemi pasur sasi kokainë të kapura në kryesisht në portin e Durrësit. Autoritetet amerikane kryesisht nuk është se kanë patur një besim ndaj, po themi, ndaj autoriteteve ligjzbatuese në vendin tonë. Po ashtu, ekipi Ideas do të mbështesë më tej edhe ndërtimin e aftësive në teknikat e hetimit kundër narkotikëve. Në takimin që ambasadorja Kim ka zhvilluar me agentin Brendan Ledi, është diskutuar edhe për praninë e DEAS në të ardhme në Shqipëri. Dërgo ambasadorja amerikane Yuri Kim ka vijuar edhe këtë të premte takimet me përfaqësuesit e partive politike. Pas takimit të ëndës në KGZ, këtë të premte Kim takoi në kryesinë e kuvendit dy krerët e grupeve parlamentare më të mëdha, Auland Ballën dhe Enkelejda Libejën. Askush nuk pranoi që të fliste për mediat, që të jepte detaje për atë se çfarë u fol në takim, por në qendër të diskutimit besohet se ka qenë çështja e financimeve ruse për partitë politike, por edhe disa tema të tjera që janë në agendën parlamentare gjatë 3 muajve në vazhdim, siç janë reformat zgjedhore dhe ajo territoriale, si edhe amnistia fiskale, ku për asnjërin nuk ka dakordsi mes opozitës dhe majorancës. Kryeministri në largim Mario Draghi ka telefonuar sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken, të cilin e ka pyetur nëse edhe partitë italiane janë financuar nga Moska. Mediat raportojnë se të tjera dosje pritet të publikohen. Raporti inteligjencës amerikane për financimet ruse shkaktoi zhurmë dhe në Itali, ku partitë politike janë në fushatë zgjedhore. I ndodhur edhe në presionin e mediave, kryeministri në largim Mario Draghi ka telefonuar sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken, të cilin e ka pyetur nëse në listën e inteligjencës amerikane ka parti apo politikan italian të financuar nga Moska. Gazetarja Euronews Giorgia Orlandi raporton se ditët në vijim mund të publikohen të tjera dosje. Konfirmohet nga Departamenti Amerikan i Shtetit se Mario Draghi pati një telefonat me sekretarin amerikan Antony Blinken, një telefonat e rëndësishme, ku pas raportimeve në media, Draghi ka pyetur Blinken nëse ka parti politike italiane apo politikanë që janë financuar nga Moska. Telefonata vjen pas publikimit të dosjes së inteligjencës amerikane, ku konfirmohet se Moska ka financuar 300 milion dollar për partitë në mbi 20 vende të huaja. Blinken është përgjigjur se partitë politike italiane nuk janë pjesë e listës, por kjo çështje vjen në kohën kur andajnë vetëm pak ditë nga zgjedhjet në Itali. Ka dhe hetime për lidhjet e mundshme mes Lega Nord të Matteo Salvinit dhe Moskës, financime të mundshme, por hetime që janë drejt arkivimit. Salvini ka thënë se nuk ka marrë kur financime nga Moska. Të njëjtin qëndrim ka dhe Partia e Vëllezërit e Italisë, drejtuar nga Giorgia Meloni. Fushata për momentin duket se nuk është prekur nga provat e mundshme për financimet ruse, por mediat raportojnë se dosjet e tjera mund të publikohen në javët e ardhshme. Che potrebbero essere pubblicati nuovi dossier nelle prossime settimane. Giorgio Orlandi, Euronews, Roma. Sali Berisha i cilson lajmet e ditëve të fundit për financimet ruse ndaj Partisë Demokratike në vitin 2017 si provë të akuzave të tij se Lulzim Basha ka qenë peng. Kryedemokrati njoftoi ngritjen e një grupi që do të hetoj Bashën për këtë çështje. 500.000 euro të ruse që mediat amerikane thonë se Partia Demokratike i ka marrë në vitin 2017 për të bërë lobim në Shtetet e Bashkuara, për Sali Berishën janë prove deklaratave të ti se Lulzim Basha ka qënë peng. Si pas ti, tani është koha që Basha të dalë dhe të japë shpjegime shteruese për këtë qështje. Rikëthimi kësaj qështje në qendrë të vëmenjes së mediave ndërkombëtare
duke i referuar zyrtarve të lartë amerikan, provon atë që un kam denancuar 10 herë, se Basha është majtur peng me këtë dosje dhe saj duhet të jap urgjentisht përgjigje për origjinën e parave që kanë kaluar nga Binjata tek Nik Muzi. Berisha njoftoi ngritjen e një grupi hetimor brenda në parti për ta zbardhur këtë çështje, por tregoi edhe problemet që pengojnë hetimin. Kërkesa për një audit ose vendimi për një audit do merret dar shumë i drejtë. Por prap do t'u informoj këtu që Lulzim Basha ka marrë çdo gjë me vete. Ka marrë hardisjet, ka marrë gjithçka. Kryedemokrati sqaroi se përse këtë herë lajmet që vinë nga Shtetet e Bashkuara për Lulzim Bashën duhen marrë në konsiderat, ndërsa vendimet ndaj tij jo. Shumë thjesht. Në rastin tim është gjerë tani një vendim sinemateria, pa asnjë fakt, argument, dokument. Kurse këtu në të rast flitet për personazhe ruse me emra, flitet pra janë ka shumë dokumenta për të cilat nuk ka asnjë përgjigje. Në konferencë me gazetarët, Berisha njoftoi dhe zgjerimin e frontit opozitar me të tjerë faktorë në vend. Dy avko kanë kërkuar antarët e këshillit të mandateve për të hartuar raportin final që do t'i përcillet seancës plenare për mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Partia Demokratike ka dorëzuar në kuvend dy kërkesa me të njëjtin objekt, atë të pavlefshmërisë së mandatit të deputetes Gjaçka. Partia Demokratike akuzon deputeten për konflikt interesi pasi bashkëshorti i saj ka marrë statusin e investitorit strategjik në qeveria. Gjithë dakord? Miratohet. Mezhoranca dhe opozita u dakordësuan për t'i dhënë 2 javë kohë këshillit për rregulloren mandatet dhe imunitetin të përgatis raportin për mandatin e deputete socialiste Olta Gjaçka, raporti cili më pas do t'i drejtohet seancës plenare për votim. Duke pasur parasysh që janë 2 kërkesa, edhe në fakt me dëshirën e mirë për të dalë me një raport, 2 relatorët do duhet të punojmë së bashku, dhe më pas të shkëmbejmë gjithë opinionet në lidhje me të dyja kërkesat, që unë mendoj që një afat maksimal, po them, po nëse ne jemi herët edhe më parë ju vëmë djeni, do të ishin 2 javë. Kërkesa gjeti mbështetjen e demokratëve, të cilët e vunë theksin tek qëllimi socialistëve për të zgjatur çështjen. Për ne, e rëndësishëm është që kjo procedurë të shkojë deri në fund, pa lënë asnjë lloj mundësie apo justifikimi apo sebepi për ta shtyrë. 2 javë edhe të mos jenë, mbas 2 javësh të vini këtu dhe të thoni që jo po ka dhe ca materiale për të njohur, ca prova për të marrë, e me radhë. Kjo do të ishte serioziteti edhe i parlamentit, po edhe për çështjet. Mbetet për t'u parë nëse palët do të kenë vullnet për t'ju drejtuar seancës plenare me një raport të vetëm, apo do t'jen 2 raporte si që shvepruar me çështjet e tjera. Ministria për Europën dhe punët e jashtme Olta Gjaçka akuzohet nga opozita se përmes mandatit të deputetes, bashkëshorti i saj ka përfituar statusin e investitorit strategjik nga qeveria në Bregdetin e Jugut dhe për këtë kërkohet pavlefshmëria e mandatit të saj. Është dënuar me 1 vit burg ish kandidati për deputet në zgjedhjet e 25 prillit 2021 Etion Joka. 32 vjeçari u xhirua disa ditë para zgjedhjeve duke dhënë para në këmbim të votave. Qykata e posaçme ka dënuar me 1 vit burg ish kandidatin për deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim Etion Joka. Ai u gjykua për akuzën e korrupsionit aktiv në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit 2021. Gjykata e posaçme pranoi kërkesën e SPAK për ta dënuar me burg. Joka shpërndau para gjatë fushatës elektorale kundrejt dhënjes së votës për forcën politike që ai përfaqësonte. Në një video të bërë publike ai shihet duke i dhënë një qytetari $100 në këmbim të votës. 32 vjeçari u shpall në kërkim nga policia pas publikimit të videos dhe qëndroi në arrati deri në tetor të 2021-shit, kur edhe u prangos nga policia. Ish kandidati për deputet nëpërmjet avokatit të tij sqaroi se gjithçka ka qenë e stisur nga kundërshtarët e tij politik. Gjithashtu 1 vit burg spa kërkoi edhe për Eliz Babën, personi që mori paratë dhe kreu videon.
Është zbardhur skema se si karteli meksikan i drogës bashkunon me shqiptarët për të pasruar para në vendin tonë. Mediat e vendit latin sqarojnë se katër vëllezërit hysa kanë investuar para në një kazino e vendosur në qytetin e Vlorës. Mediat meksikane kanë zbardhur edhe skemën me anë të cilës karteli Sinaloas pastron para në Shqipëri. Në krye të saj qëndron Ismail Zambata Garcia, drejtuesi kartelit meksikan i njohur si El Mayo. Sipas mediave të vendit latin, ai është i lidhur me katër vëllezër shqiptar, luftar Arben Fatos dhe Ramiz Hysa, të cilët prej vitesh janë të vendosur në Meksik. Fotografitë të cilëve janë publikuar. Ata zotrojnë disa kazino dhe biznese të tjera në fushën e turizmit. Në skemën e publikuar, mediat meksikane sqarojnë se vëllezërit Hysa janë të lidhur me një kazino e cila është ngritur në Vlorë dhe është mjaft e njohur. Kjo është era e parë që grupet shqiptare përmenden nga mediat meksikane si aleatë të kartelit të Sinaloas. Shqiptarët janë vënë në shënjestër të autoriteteve për aktivitete pa rregull të regjistruar në sektorët e turizmit dhe kazinove në Meksikë e Shqipëri. Sipas burimeve të mediave meksikane, katër shqiptarë zotërojnë një rjet kazinosh dhe biznesesh në Sonora, Baja California dhe Guantanamo Roo. Aty pastrohen miliona dollar nga krimi organizuar. Përveç kësaj, ata investojnë shuma të mëdha parash në Shqipëri për t'i pastruar ato. Investimet janë të fokusuara në aktivitetin e lojrave të fatit dhe turizëm. Gjyqi për masakrën që ndodhi në Elbasan më 21 prill 2021 u shty sërish. Seanca për Arbër Paplekën, ish efektivi Renea, si dhe 8 personat e tjerë në akuzë, u shty për shkak të kërkesave të avokatëve. Përplasja mes militantëve partijak vetëm 4 ditë para zgjedhjeve të përgjithshme u mbyll me një të vrarë dhe 4 të plagosur. Për më shumë ndjekim materialin e përgatitur nga gazetari Renato Tafani. Është shtyrë sërish procesi gjyqësor në lidhje me ngjarjen e datës 21 prill të vitit të shkuar. Gjykata e Elbasanit ka vendosur ta shtyjë këtë proces për datën 23, për shkak se dy prej avokatëve mbrojtës në këtë seancë kanë kërkuar më shumë kohë për t'u njohur me aktet hetimore të prokurorisë së Elbasanit. Avokatët mbrojtës të 4 nga 6 ish efektivëve të shqiponjave kanë kërkuar gjatë seancës së sotme të njihen me prova dhe aktet hetimore të prokurorisë në ngarkim të klientëve të tyre. Gjyqtarja Ildush Malishe ka pranuar kërkesën e avokatëve dhe ka vendosur të shtypë në datën 23 shtator seancën paraprake në lidhje me ngjarjen e datës 21 prill 2021, ku vetëm 4 ditë përpara zgjedhjeve të përgjithshme, në një përplasje militantësh partijak, u vrap Pjerin Xhuvani dhe u plagosën 4 persona, midis tyre edhe një efektive policie. Në seancën e radhës, pritet që gjykata e Elbasanit të vlerësojë pretendimet e palëve dhe të vendosë skalimin ose jo për gjykim të zakonshëm të çështjes apo ta kthejë për rihetim, siç pretendon mbrojtja e Arbër Paplekajt. Avokati i mbrojtës ish efektivit të Reneas i angazhuar në strukturën e Partisë Demokratike për mbrojtjen e votave, kërkon dhe ndryshimin e akuzës nga vrasja në rrethana cilësuese ndaj më shumë se një personi në vrasje në rrethana të rënduara psikologjike. Pretendohet se Arbër Paplekaj ka shkrepur armën e tij në kushtet e një gjendje tepër të ngarkuar psikologjike si rezultat i dinamikës së ngjarjeve të asaj dite. Një 34 vjeçar ka humbur jetën teksa ishte futur në një vask ligjash në Elbasan. Me gjithë transportin e shpejt për në spital, Alban Pasholari nuk ka mundur të mbjetoj. Policia ka nisur hetimet dhe një prej pistave që dyshohet është konsumimi alkoolit para futjes në vask. Ka nisur me tragedi sezoni i ri kurativ në ligjat e Elbasanit. Një 34 vjeçar nga Tirana ka ndruar jetë në vaskat në ujra termale në një prej hoteleve që ofrojnë këto shërbime. I riu i identifikuar si Alban Pasholari ka hyrë në një prej vaskave dhe vetëm pas disa minutash, ai nuk është ndier mirë. Një person i dytë, i cili po shoqërohej me Pasholarin, ka dhënë alarmin, duke parë që miku i tij nuk po reagonte. Megjithëse i është dhënë ndihma e parë mjekësore, ai ka vdekur gjatë rrugës për në spital. Pushuesit të njëjtit hotel tregojnë se i riu nuk ka qenë klient aty. Policia e Elbasanit ka nisur hetimin për zbardhjen e plotë ngjarjes, një prej pistave ku janë përqendruar dyshimet e policisë. Është se viktima mund të ketë qenë i dehur në momentin kur është futur në vaska termale, çka është rreptësisht ndaluar. Madje sipas protokolleve të këtyre qendrave termale, çdo person që futet në këto vaska duhet të vizitohet nga një mjek përpara. Një 82 vjeçare nga Narta e Vlorës është proceduar penalisht për ndërtim pa leje për ngritjen e një koteci pulash në oborrin e shtëpisë së saj dhe rrezikon tashmë burgun. Për Euronews Albania, në emisionin sot, ajo ka rëfyer se po e përjeton shumë keq këtë situatë, as pak të zakont.
Kjo është Lefkoteja Karasa, një 82 vjeçare nga Narta e Vlorës, e cila është proceduar për ndërtimin paleje të një koteci si pulash. Gjithçka nisi pas denoncimit nga fshinjë i saj, dhe tashmë e moshuara është në gjyq, e madje rrezikon burgun. Mes lotësh, ajo tha se ndihet e trembur nga gjithë kjo situatë, të cilën se përballon dot për moshën që ka. Në burg tash, unë do më vdu, unë jam kshu e moshuar, që janë në burg të fundësh. Unë jam për në Vareza. Rasti u denoncua një ditë më parë në emisionin Sot, nga avokati të moshuarës Geron Gumbardhi. Aty ka zbarkuar gjithë shteti. Aty ka ardhur në kryetari bashkisë Vlorë, i komanduar me fuqi plot. Pastaj ka ardhur disa herë policia. Pastaj në vitin 2021, në 30 dhjetor, furgoni i policisë, duke, do me thënë, na momenti denancimit nuk vazhdua ma jo pjesë e vogle murit. Ka fugoni policisë, ka shoqëruar në mënyrë të dhunshme plakën, e ka quar në komisariat, duke i thënë po për dërtim paleje. Jo, i thot plaka, kam një vit që fillova ta bëj, nuk e bëj. Vajta unë, ati e me shumë përpjekje, unë nxor plaka nga komisariati. Marë me fugon policisë varë, e shoqëruan në komisariat plake vetme, pa burë, fëmit emigrant në Greqi, e shoqëruan në komisariat. Pastaj vazhdon vete në prokurori. E qova plakën personalisht te prokurori e çështjes, ja tregova kush është, plaka dridhesh e tëra, dhe mendova që do mbyllesh mbas gjithë saj odise që ju përshkrova. Po për çudi, organi akuzës e qoj ndërtim pa leje të një makazine në fshatin Nap. Prej ditës, qeveria ka nisur një aksion kundër ndërtimeve pa leje, por trajtimi i rasteve nuk është i njëjtë. Një biznesmen mund ta paguaj pallatin e ta gëzoj, ndërsa një moshuar për kotecin e pulave të saj rrezikon burgun. Deputetja e Partisë Lirisë, Monika Kryemadhi, thotë se veç Partisë Demokratike dhe Partia Socialiste ka përfituar nga financimet ruse, duke akuzuar drejt për drejt Kryeministrin Rama. Në një intervistë për Euronews Albania, ajo tha se edhe djegja e mandateve në 2017-ën ishte rezultati politikës së Putin. Ndikimi i financimeve ruse apo parave të jashtëligjshme për lobim nuk ka implikuar vetëm Partinë Demokratike, por sipas deklaratës së deputetes së Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi, edhe Partinë Socialiste e Kryeministrin Rama. Në një intervistë për Euronews Albania, ish-kryetaria e LSI foli për bashkëpunimin e kreut të qeverisë me një nga ish-drejtuesit e një institucioni në SBA, që është i implikuar drejt për drejt në financimet ruse. Po të shikojmë ke dy parti të cilat faktikisht akuzohen sot për financime ruse, një është Zoti Basha që ka pas një proces dhe të cilën e ka mbyllur procedurë, dhe sot, jo më larkë, po dje, kemi një media në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila biznes inside, e cila ka bërë prezent angazhimin e kryeministit shqiptar me një nga ish drejtuesët, po themi, të një institucioni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e lidh dhe e connection me, po themi, me financimet ruse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse parat ruse kanë qenë mjeti për të interferuar, po themi, interesat ruse në Shqipëri. Kryemadhi është e bindur se edhe djegja e mandateve që destabilizoi skenën politike ishte produkt i ndikimit rus. Pikat na çojnë të dy bashk që edhe 17 maj 2017-s ka qenë si rezultati një interference të një lloj politike, po themi, me drejtim lindor, sepse marveshja e 17 maj, që për hirë zvërtetës na çoi edhe drejt djegjes mandateve, që na pëlqen, ishte gabim fatal i opozitës në atë kohë, por edhe i imi, po them si lidere. Akuzat se ajo dhe familia e saj kanë shpenzuar qindra mijëra euro për ndërhyrje estetike në një prej spitaleve më të shtrenjta të botës, Kryemadhi i cilësoi si një show mediatik. Duke u marrë me fytyrën e Monikës, ju dhëm shumë ato fytyrat e 24 kompanive të evazionit fiskal të inceneratorit të Tiranës, dhe kjo është një nga arsyet që merren me fytyrën e Monikës. Ish-kryetaria e LSI hodhi poshtë zërat për një krisje të marrëdhënieve mes Partisë Demokratike dhe Partisë së Lirisë, pas mungesës së Sali Berishës në protestën e tyre të parë, duke rikonfirmuar edhe njëherë bashkëpunimin me Selim Blu.
Të gjesh se si të mbërish në një destinacion me transportin publik në Vlorë është misioni i pamundur. Në asnjë stacion nuk ka një tabel me emrat e linjave apo të ndalesave, ndërkohë që për oraret nuk bëhet fjalë. Por ata që duan të marrin një shtëpi me qira, gjejnë informacion të bollshëm të afishuar në stacion. Në Vlorë, një nga qytetet e lançuara si turizëm elitar për vizitorët e huaj dhe vendas, në stacionet e autobusëve nuk do të gjesh oraret apo itinerarin, po nëse di shi patjetër që do të gjesh një shtëpi me qira nëse je në kërkim për një të tillë. Ndodhem në një nga stacionet e urbanëve në qytetin e Vlorës, siç e shihni nga pamjet në to, nuk ka të afishuar as orare dhe as destinacion se ku shkon linja e cila pra ka vend qëndrim në këtë stacion. Qytetarët presin duke amendësuar se kur do të kaloj urbani radhës, ndërsa të huajt pyesin vendasit se ku duhet të shkojnë për të arritur në destinacionin e kërkuar prej tyre. Ja shumë presim atër, për s'ka orar sakt, nuk ka orar sakt. Qintirë ka s'ka harë në atorë, ka harë në mjërë, më vënis më njërë, bilionet ca. Ne qa do vej? Në nësa ke ishë presim? Gjusë mare. Që presim? E diti kur kalon atër busi këtu? E di, në 12, më thënë. Kusht të ta? Njerës që pyes këtu. Kur kalon në 12? Edhe u rritë, po presë, sa është ora tani? Sa ku kishë presim? 20 minuta. E dini kur vjen autobusi? Nuk din bje fare, si pas qefit e kanë. Do doni që të kishtë të afishuar në fakt orarin? Pa tjetër, pa tjetër, si shdo më në botë, do të këtë afishuar orari, autobuzit dhe tjetë, po jo, si pas qefit autobuzit, vim kujdo qefit, naron kujdo qefit. Tu Saranda? Dua të shkoj të autobuzit Sarandës, nuk dim se të shkojmë, ka shumë probleme me transportin publik, nuk ka orare, nuk ka itinerare, gjë që e kemi hasur edhe në qytetet e tjera përveç Tiranës, ku ka një park të madh autobuzësh. Është shumë e vështirë për ne të huajt. Vlora është qytet turistik, duhet më shumë informacion, jo të gjithë mund të udhtojmë me taksi, sepse është shumë shtrenjtë. E vështirë, nuk dim si të shkojmë apo ku të shkojmë. Erdhëm te ky stacion të pyesim si t'ia bëjmë. Shqetësimi për mangësitë e transportit publik është ngritur më herët edhe nga operatorët turistik. Me vendim të Këshillit Bashkiak janë përcaktuar linjat si dhe oraret për transportin publik, por asnjëherë ato nuk u publikuan pranë stacioneve të qëndrimit. Zyra e shërbimit të transportit pranë Bashkisë Vlorë i tha Euronews se për momentin nuk ka një fond sa i përket tabelave elektronike, por po shihet mundësia që të vendosen tabela të thjeshta informuese. Do të vijojmë tej, një litër naftë në vend do të shitet me 216 lek. Vendimi është marrë nga bordi i transparencës, ndërsa benzina do të shitet me 194 lek litri dhe gazi me 77 lek litri. Çmimi i naftës është ulur me 8 lek, benzina me 4 lek dhe gazi me 1 lek. Çmimet e caktuara nga bordi do të hyjnë në fuqi nga ora 18 e ditës së sotme dhe do të jenë të vlefshme deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, ku do të pasqyrohen ndryshimet e çmimeve të shitjes. Të dhënat zyrtare tregojnë se në tremujorin e 2 të këtij viti importi i karburanteve ul, por Instat thotë se për të njëjtën periudhë tregtia me pakicat e tyre u rrit. Importi i karburanteve ra me 10% në muajin mars dhe rënja u thellua gjatë tremujorit të 2 të vitit. Sipas të dhënave të Ministrisë së Financave në muajt prill, maj dhe qershor, rënja e importit të naftës ishte mesatarisht 17%. Në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Megjithatë, në të njëjtën periudhë konsumi me pakicë karburanteve u rrit me mbi 5% sipas të dhënave të publikuara nga Instat në raportin e tregtisë me pakicë. Paradoksi i rënjes së importeve dhe rritjes së tregtimit me pakicë mund të shpjegohet në faktin që importuesit më të mëdhenj kanë hedhur në treg se si më të mëdha karburantesh të ruajtura në depozita dhe kanë ulur blerjet e reja kur çmimet e naftës në tregjet ndërkombëtare u rritën. Çmimi i 1 litri nafte në Shqipëri në muajin mars arriti rekordin prej më shumë se 260 lekësh. Situata çoi në ngritjen e bordit të çmimeve, ndërsa vendimi i qeverisë detyron importuesit që të mbajnë karburante rezervë në depozita për 3 muaj. Qeveria ka argëtuar vetëm gjysmën e shumës së planifikuar si të ardhura shtesë në buxhet nga efekti drejt për drejt i rritjes së çmimeve. Për më shumë ndjekje materiale. Parashikimi i qeverisë për të mbledhur 30 miliard lek më shumë këtë vit nuk mbështetet nga treguesit 8 mujor të ardhurave.
Nga të dhënat e publikuara nga Ministria e Financave, të ardhurat shtesë që janë mbledhur nga doganat dhe tatimet janë sa gjysma objektivit të shpallur nga Ministria e Financave Delina Ibrahimaj përpara Komisionit të Ekonomisë në muajin shtator. Të dhënat tregojnë se të ardhurat shtesë janë 14.7 miliard lekë dhe kontribuesi kryesor në to mbetet TVSH-ja me një rritje prej 26% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Parashikimi vendosur prej Ministres së Financave u konsiderua i egzageruar nga deputeti socialist Erjon Braçe. Braçe tha gjatë debatit me Ministren Ibrahimaj se penges në realizimin e objektivave të vendosura janë pagesat e përqendruara në 4 muajt e fundit të vitit. Shqetësimi që kam me deficitin, ky përqendrimi në muajt e fundit të vitit, naturisht që unë nuk mendoj se do të ndihmoj, ju keni llogarit tuaja, por nuk mendoj se do të ndihmoj ke ata faktorë që ndikojnë gati 40% të inflacionit, si shtatë ju. Nuk besoj, se ju ndihmoj. Për më tepër, përqendrimi jo i punëve, po i pagesave, në 4 muajt e fundit të vitit, natyrisht që unë besoj që nuk ndihmon. Të ardhurat në 8 muajt e parë të këtij viti janë 376 miliard lek ose 16% më shumë se njëta periudhë vitit 2021. Në 6 muajt e parë të këtij viti, shtesa e të ardhurave ishte 26%, çka sugjeron se në muajt korrike gusht ka rënje konsumi, pavarësisht se periudha shënon pikun e sezonit turistik. Të paktën 11 persona kanë humbur jetën dhe 4 të tjerë rezultojnë të zhdukur në marçet e Italisë, e cila është përfshirë nga rreshtet e dendura të shiut. Mes të zhdukurve, 2 janë fëmijë, ndërsa 10 qytetarë janë dërguar në spital. Në vetëm 3 orë kanë rënë 400 mm shi, gjysma e sasisë e cila bie gjatë të gjithë vitit në rajon. Rreshtet e dendura të shiut kanë shkaktuar rrëshitje dherash dhe përmbytje në banesa e rrugë. Shumë rajone të tjera të Italisë, Lombardia, Emilia-Romagna dhe Abruzzo janë përfshirë nga moti i keq. Valët e të nxehtit dhe stuhit janë bërë më intensive dhe më të shpeshta në vitet e fundit për shkak të ndryshimeve klimatike. Edhe pse Greqia dhe Turqia kanë raporte të tensionuara, NATO i përfshin në një stërvitje të përbashkët ushtarake. Edhe pse tensionet dhe retorika mbetet e lartë, Turqia dhe Greqia kanë vendosur të marrin pjesë në një stërvitje të përbashkët të NATO-s. Të dyja shtetet janë pjesë e aliancës euroatlantike. Fshinjët dhe rivalet historik rajonal janë pjesë e një grupi vendesh që marrin pjesë në Dynamic Mariner, stërvitje ushtarake që zhvillohet në brigjet perëndimore të Turqisë. NATO njoftoi fillimin e stërvitjes së përbashkët nga baza detare Access pranë resortit mesjetar Marmaris. Stërvitjet do të zgjasin deri më 22 shtator. Dynamic Mariner është një stërvitje detare jashtëzakonisht e rëndësishme, the zëvendës admirali francez Didier Piaton. Ai vlerësoi se stërvitja e këtij viti përfshin më shumë asete se kurrë më parë, duke lehtësuar ndërveprimin në rritje midis kombeve dhe duke rritur gatishmërinë operacionale. Ne vazhdojmë të punojmë ngushtë me Turqinë, aleatët dhe partnerët e tjerë për të penguar agresionin dhe për të mbrojtur aleancën, theksoi komandanti. Në stërvitjen e përbashkët ushtarake marrin pjesë 50 anije, 5 ndërtese, 5 avion dhe 1500 marinar. Bankat qendrore po rrisin normat e interesit në përpjekje për të frenuar rritjen e çmimeve. Banka Botërore këshillon vetëpërmbajtje dhe paralajmëron recesion ekonomik global për vitin e ardhshëm. Banka Botërore ka paralajmëruar se rritja e mëtejshme e normave bazë të interesit nga ana e bankave qendrore do të çojë në recesion ekonomik global vitin e ardhshëm. Raporti i fundit i saj vlerëson se rritja është ngadalësuar në 3 ekonomi më të mëdha globale, ato të SBA-s, të Eurozonës dhe Kinës, si një efekt anësor i rritjes së normave të interesit nga ana e bankave qendrore. Federal Reserve në SBA rriti në korrik normën e interesit në 2.5% dhe Banka Qendrore Europiane i rriti në 1.25% pas niveleve rekord të inflacionit. Si në SBA ashtu edhe në Eurozonë, po diskutohet një tjetër rritje e normave të interesit, por Banka Botërore këshillon vetëpërmbajtje. Banka e Shqipërisë ka ndjekur të njëjtën politikë monetare duke rritur normën bazë të interesit në 1.75%. Masa ka dhënë efekt në frenimin e inflacionit, por që për muajin gushtu raportua për 8% niveli më i lartë që prej 1998-s. Problemet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play.